916 kg cannabis sativa janë sekuestruar nga strukturat e drejturisë së policisë së qarkut të Vlorës gjatë një operacioni antidrog të koduar Merry Christmas. Kapja dhe sekuestrimi i kësaj sasie të madhe lëndë narkotike u bë mundur në vendin e quajtur Hidrovori, vend ku sekuestruan njëkohësisht edhe dy automjete tip furgon, të cilët kishin transportuar lëndë narkotike, e cila ishte gati për të dërguar drejt shtetit italian. Nga veprimet operacionale të marra në rrugë operative si dhe shërbimeve të alternuara nga toka dhe deti, u bë mundur njëkohësisht që efektivat e policisë kufitare në zonën e Aurikumit të bllokojnë dhe sekuestrojnë një gomone me dy motor, e cila mendohet se do të përdorej për trafikimin dhe transportimin e sasisë së lëndës narkotike drejt brigjeve të Italisë. Efektivat e drejtorisë së policisë së qarkut të Vlorës kanë kryer paralelisht edhe krejen e zonës dhe në një lokal pranë vendit ku sekuestrua lëndë narkotike që shkonte gati një ton, u gjet edhe një automatik tip Scorpions, ndërkohë që janë shoqëruar në ambientet e komisariatit edhe tre persona të dyshuar si pjesëmarrës në këtë trafik. Gjatë 4 muajve të fundit nga kjo drejtori pranë brigjeve të Vlorës janë sekuestruar rreth 3 ton lëndë narkotike, e cila në shumicën e rasteve është siguruar në fshatin Lazarat të Gjirokastrës.